është e veshur. Uli më rëmë, që si ki. Lënë mua se shumë njërë. Uli më rëmë, që si ki. Jërë mua edhe se di vetë dhe. Qale. Po qeshja? Qeshja, po qeshja. Se kurët. Kur kjo tokë ishte e gjyshit tem, ne gjithmonë e linim hapur rrugën për fshatin. Nuk mundesh ta myllësh rrugën. Nuk kush do të më ndal? S'ke bole. Nik, ku je më Nik? Në ardhë në shpi, po e shkoj prapë moci. Shtrohen benzjet me kohenu, masanera me rëmplis. Nuk guzën më me nëzirë komën për jashtë, a mërë vesh! Këtu të djollë signa posë këtos, gjështë gjithë këndet e më. Edhe mund ka marrë mali shumë për të ta një. Duhet të mash mushën, rrishë e zene se se ke hiqë. Unë edhe gjyshyri të vendosëm që nesër ti ke me vazhdo me shpënda bukër. Shko në polici, që se i pa fashë më të të lirojnë. Kjo këta është keni me shqit babën? Familjen teme. Zhvenimi ti